Inspektorati Ndërtimor Urbanistik në Bashkinë Lushnje ka nisur fazën e dytë të prishjeve të ndërtimeve pa leje. Aksioni është përqendruar në rajonin 2 dhe kryesisht në lagjën Kongresi i Lushnjës, ku po prishen muret rrethuese të banesave që kanë zënë hapësirat publike, kioska si dhe obore të zëna nga banorët e katit të parë të pallateve. Kreu Inspektoriatit të Ndërtimit në Bashkinë Lushnjë, Flamur Peqini, shpreh se prishjet do të vazhdojnë deri në përfundim të planit, pavarësisht faktit se në disa raste ka patur edhe kundërshtime nga banorët. Duke qenë se hapësirat publike është pronë shteti, edhe në qoftë se qytetarët e katit të parë kanë zënë padrejtisht, qytetarët e katëve të tjera nuk janë dakord që kjo të zihet në qytetarët e katit të parë dhe don hapësirë publike pa pemë, pa vulli, pa mure. Për momentin kundërshtime ka pasur, po ne kemi sqaruar dhe kemi kërkuar zbatimin e ligjit. Prishjet e ndërtimeve pa leje do të vijojnë deri në finalizimin e aksionit, ku sipas planit llogaritet se në mbi 400 objekte të cilat kanë zënë hapësirat publike do të ndërhyhet.